Thellë në malsinë e Fusharzit shtrihet njësia administrative i ballë. Dëbora është një fenomen i zakonshëm për këtë zonë, e që në fund të vjeshtës banorët marrin masat për të siguruar ushqim për dimrin e egër. Nëse dikur i balla numëron të më shumë se 400 familje, sot jo më shumë se 80 të tila banojnë në fshat. Rrugët janë të zbrasta, ndërsa është e vështirë të shohësh këmbë njeriu. Në hyrje të fshati takojmë Gjevahire Sokolin, kryeinfermierin e Iballës. Së bashku me ndihmën e saj, prej më shumë se 3 dekadash, kujdesen për shëndetin e banorëve të Malsisë, duke rrezikuar shpeshherë edhe jetën e tyre. Me ardh nga shtëpia ime deri këtu normalisht baj gjysore. Kur sa të ditë kur i shkoha shumë e kese, baj edhe 2 orë me ardh në punë. Pavarësisht se shërbejmë këtu, i na detyruan me shku edhe nëpër shtëpi, se jo gjithë smurt kanë mundësi me ardh në qendrën shëndetësore. Biseda në ndërpritet nga një telefonat. Një banor ka nevojë për ndihmë. Një rutinë e tillë përsëritet çdo ditë, ndërsa më e vështirë bëhet ndihma ku rrugët pushtohen nga dëbora. Gëzimi më i madh për infermierën është ardhja në jetën e një fëmie, ndonse ka shumë vite që fshati është shpopulluar. Momentet më të bukura janë ato kur presim një linjë për shembull. Fëmija lini shneqëm, edhe nona shumë mirë, atëherë ne gëzohemi pa masik. Tash, me thonë drejtë, njerëzit jonë largu shumë, kanë met vetëm plesht, edhe linje ka pak, jonë tralla. Të infektuar me COVID-19 ka patur edhe në Iballë, të cilët infermierja i ka kuruar shtëpi më shtëpi. Ka pas raste të leta, nuk ka raste masive, jonë tralla, por nuk i kanë kalu në gjemi tralla. Edhe frika existon, por marim masat, e sigurimit anti-Covid edhe do zotit mbrohemi. Ndonse sot 58 vjeçë dhe pjesën më të madhe ka kaluar në shërbim të kësaj zone, nuk një pendes, por shprehet se kënaqësia më e madhe është falënderimi i pacientëve të shëruar. Nuk jam pendua si herë dhe s'do të pendohem për shtë një satë jenë punë, për profesionin. Ashtë nërsi që shërbesh njerëzve, a shumë të nërsi kur i shëhat as i shërohen, edhe kur të rojnë ose flasin fjalë të mira për personelin e qendrës shëndetësore. Në ftohtësinë e malësisë së Iballës, në ngrohtë thjeshtësia dhe përkushtimi i heroinës 58 vjeçare, e cila çdo ditë shërbente me prulësi për ata pak banorë që zgjodhen të mos e braktisin malësinë.